Për 5 orë deputetët diskutuan për procesin e anëtarësimit të vendit në Bashkimin Evropian, proces i cili mbështetet nga gjithë krahët e politikës shqiptare, por ndasitë mes dy kampeve ishin të dukshme edhe sot. Në emër qeverisë shqiptare, ministri i Jashtëm Ferit Hoxha deklaroi se nuk ka bllokim të procesit të negociatave, duke përsëritur premtimin se vendi do të anëtarësohet në Bashkimin Evropian brenda kësaj dekade. Zyrtarët më të lartë të BE-së, përfshirë shtetet anëtare, kanë theksuar në mënyrë të përsëritur herë pas here se duhet ruajt se nëse ruhet ritmi aktual i reformave dhe i përmbushjes së standardeve, ky objektiv i anëtarësimit të Shqipërisë në vitin 2000 brenda periudhës 2030 është absolutisht i arritshëm. Partia Demokratike dhe kryetari i saj Sali Berisha sqaroi se opozita shqiptare mbështet procesin e integrimit të vendit në BE, por sipas tij procesi duhet të jetë i bazuar në meritë e aktualisht Shqipëria nuk plotëson kriteret përveç kriterit strategjik. Sipas Berishës, korrupsioni është sot pengesa kryesore në procesin e integrimit. Po në Bruksel, ju damkosët siç jeni, korruptor, Edi Rama dhe Lubi Balluku janë bërë famëzinj në Bruksel dhe në çdo kancelari europiane. Janë bërë famëzinj, sepse Edi Rama u detyrua, se s'po përdor shprehje tani, t'i fshijë këpucët Lubi Ballukut, kur ajo i nxori të gjithë dosjet. Sali Berisha, i cili deri pak muaj më parë ka qenë një prej kritikëve më të fortë të reformës në drejtësi, akuzoi socialistët se hodhën poshtë reformën, ditën që votuan kundër kërkesës së SPAK-ut për arrestimin e ish zëvendës kryeministres Belinda Balluku. Sipas tij, kjo votë ka bllokuar progresin e Shqipërisë në rrugën e integrimit. Dhe ju që flisni sot për integrimin, o hipokrit, pa nuk jeni ju që votuat për Lubi Ballukun, o hipokrit? A nuk jeni ju që me mandatet tuaja thika bllokuat prokurorinë dhe i futët thikën reformës drejtësi? A nuk, e çfarë do diskutoni ju sot, më thoni mua? Por pavarësisht debateve dhe akuzave që palët shkëmbyen në sallën e Kuvendit, ata gjetën gjuhën e kompromisit për rezolutën për procesin e anëtarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Majoranca angazhohet të sigurojë kushtet për pjesëmarrjen e plotë të opozitës në veprimtarinë parlamentare, të respektojë kërkesat e saj në përputhje me standardet demokratike, me kushtetutën dhe rregulloren e Kuvendit. Opozita angazhohet të sigurojë pjesëmarrje të plotë në veprimtarinë parlamentare në përputhje me standardet demokratike, me kushtetutën dhe rregulloren e Kuvendit. Të dyja palët angazhohen për forcimin e dialogut politik.